lajmet e rreme ka pasur gjithnjë, por ndryshe nga kohrat e lashta kur shpërndaheshin gojë më gojë për qëllime akmarrje politike, në epokën e revolucionit teknologjik informativ, me një celular në dorë kushdo mund të përhap lajmet e rreme që pushtojnë mediat sociale. Qysh atëherë ka pas mënyra sofistikuara qysh me rënua personalitetin e dikujt për të arriti favor qoftë ekonomik apo politik. Në kohën kur Fajkonica ka qenë redaktor i Gazetës Shqipërie, e ka pas probleme me materiale, ka pas probleme me financa, dhe kur e kam pru gazetarët, materialet nuk i ka dalë, materialet për të tabuluar asë 40% në gazetës. Edhe kam lehet, kam, qa kene bo kështu, pse kene bo kështu, po s'kemi lame kanë, s'kemi lame, s'kemi qa bojë, po qysh për këtë ne falimentojme, këtë, po qa më bo, po të thonë si në kohë, që është të thonuar një plakë, në mëse dyveqarë, thonë këto, po i jëtë pavërteta, po nuk ka lidhët. Me ato të pavërteta, e përmet dëmante, ne do të sigurojmë materiale edhe për 6 muaj të ashtë për gazetet. Do onë që këto bëhen me qëllim. E gazetet ma prestigjioze në Amerikë, shumë e gjërmarë me lajme të rreme, si do mos kërë ka qenë kua zjedhje për kampanjat, për zjedhje prezidenciale e tjera, shumë, po atër e ka vlerësuar. Gazeta e ka pasë kështetarë, apo avokatin e fort i zorë dhe ka vlerësuar. Në qoftë se flasim keq kundër Albin Kurtit, ai na nxjerr në gjykatë, gjykata na dënon me 5 milion dollarë. Mirë, po në anë tjetër, ne po rritim tirazhin e gazetës për qaq, edhe ne prej këtij lajmi të rëm, ne po fitojmë 10 milion dollarë, do të fitim 5 milion dollarë këtu. Algoritmet teknologjike po shumëfishojnë mundësinë e shpërndarjes së dezinformatave, duke u kthyer në burim debatesh e përplasjesh private ose publike për tema të ndryshme, sidomos politike, në kohën kur bota po përjeton ndryshime të mëdha geopolitike. Me fuqizimin e rrjeteve sociale, është krijuar një situatë që informata shpërndahet me një shpejtësi të jashtëzakonshme. Është një mundësi e jashtëzakonshme që të vijet thuajtë të gjitha informatat, jo vetëm lokacionin ku jetojmë apo veprojmë, jo vetëm Kosovë, po nga tërë bota. Po në anën tjetër, është krijuar një situatë e hatashme edhe për plasimin e dezinformatave apo lajmeve të rreme. Dhe do ta kemi parasysh që lajmeve të rreme është ndoshta investimi më pak i kushtuar se ndonjë. Asgjë nuk i kushton një gazetari të pandërgjeshëm apo një mediumi, pavarësisht të cili është, që ta plasoj një lajm të rrem dhe ai pastaj të shkakton domo të jetë zakonshme. Domon është e pamundë që të rikuperohen dezinformatës që dojnë për ati lajmi të rrem. Për para, kur ka qenë vetëm mediat e shkruara apo mediat televizionet apo radiot, mundësia e plasimit të lajmeve të rreme ka qenë e kufizuar, ose ka qenë shumë lehtë e menaxhueshme kjo. Tash është e pamundur menaxhimi. Institucioni Avokatit të Popullit ka prezantuar në fillim shkurt raportin Gjuha në diskursin publik, në raport me detyrimet që ka shteti në garantimin e lirisë së shprehjes dhe parandalimin e gjuhës së urrejtjes. Por edhe nga ana tjetër, si mandat që e ka dhe kompetenca i bie të themi të shikoj se në çfarë gjendje është liria shprehjes, por edhe e gjuhës së urrejtjes, edhe në fakt me i pa se sa po mundën të ekuilibrohet përgjegjësia në fakt e institucioneve përgjegjëse për këto punë, edhe për i pa se sa jenë duke punu në atë drejtim që sidomos të gjua urrejtjes të miren masa, veprime, sa ma konkrete. Pra është një ex officio që i themi, si pas detyrës zyrtare, dhe në bashkëpunim me në Këshillin e Evropës, me disa ekspertë të angazhuar, avokati pat vendosë që të shihet pak gjua në diskursin publik, por jo në gjithë atë diskurs të gjonë që ekziston, por morëm për bazë gjua e përdorën në kuvend të Republikës së Kosovës, pasaj gjua e përdorën në debate televizive dhe gjua përdorën në
rrjetet sociale të këtyre emisioneve, debateve që zhvilloheshin për brenda 2 viteve, 2020, 2022, dhe po, në fund dulëm e një produkt final, dhe po, me një fjallë ja ka vlejt që është bo kjo ullëm tim, dhe i nëzorëm në pa disa të gjetua interesante. Pra ka qenë një thjesht një iniciativë avokatit popullit që diskutim me në gjithë bashkëpunëtorët e ti, patënarë deri te një pikë kështu mirë kuptimi që po, ja vlen të shikohet pak se ku jemi, ku është kjo shoshni me gjuhën që e përdorë në diskursin publik. Raporti përbën një pasqyrë gjithëpërfshirëse mbi grupet e ndryshme të marginalizuara, e të cilat janë saqe të gjuhës së urrejtjes që shpërfaqet nëpërmjet debateve publike prej kuvendit të Kosovës e deri te debatet e përnatshme televizive dhe komentet në rrjetet sociale. Thjesht ka dalë edhe një statistikë, pra edhe varet prej gjuhës së përdorur gjatë debatit televiziv, fill të debatit me njëherë vinin edhe komentet e ashpra. Tani, vetëm në pjesën e komenteve të këtyne debateve televizive që i kemi pasë brenda një periudhe kohore 2 vjeçare, është vrejt që prej 40.000 dishka fjallë, çdo i 15 koment përmbante gjuhë të urrejtjes. Pra, nëse në debat zhvilloi një gjuhë papërshtatshme mesin e panelistëve, atëherë automatikisht vrehej që edhe gjuha urrejtjes fillonte me të madhe nga shikuesin, nga komentuesit. Një gjuhë tjetër që është pa, është edhe ajo kur vinte në pyetje debati politik. Sidomos debatet politike, ka dalë një shifër më e madhe nga gjitha këto komente, pra si kategori ishin, i kemi nda ashtu, pra komentet me gjuhë të urrejtjes vinin më shumë nga bindjet politike të njerëzve, pastaj shfrytëzoheshin fjalë të ndryshme, pra duke i nda në kategorinë e metaforave që njerëzore, duke përdorur fjalë të ndryshme gjatë komentimit, pastaj janë orientimi seksual po ashtu, fjalë do më thonë që janë të kësaj kategorie të përfshira në shumicën e komentuzve. Pra, një liri e të gjithë shikuzve me telefon në dorë do të thotë që paka shumë është një liri e për të gjithë, por duke mos pasur, si them, një kufi, se është gjithë edhe ekspertët e kanë thonë ato që është një vi e hollë, pra në mes asaj të lirisë së shprehjes edhe momenti kur ti veç fillon përdor fjalë diskriminuese, fjalë me gjitha këto kategori që i përmenda, që kalon shumë lehtë në gjuhë të urrejtjes. Dhe e dinë që gjuhë urrejtjes pas asaj që mundet me dalë, fillon dalë në krim të urrejtjes. Realisht, që nuk do dojtë ishtë ashtu, për gazetarin, vetëm një lajmë i keqë është lajmë. Lajmët e mirë nuk parëqesin lajmë, këta ka marë për disa vende, që thjeshtë e ka pas një demokraci dëshimt, një falë gjysë autokraci apo autokraci të pjotë. Te ne, deri vonë kemi qëndruar ma mirë me media, po me hapjen e tretje mediale, me shtrirjen e shpejt dhe fuqizimin e rrjetë sociale, jemi parë një proces të degraduës të informimit. Sidomos ka ndikuar keq gjendja në Shqipëri, e kemi parë që Shqipëri debati atje është përdeshje, përdorim fjalë shumë të ronda, etiketime, po edhe tash ajo mënyrë e konfrontimit jo pare morë nga të dalë po bartët edhe të një Kosovë. Këtu që e kemi parë që ne për debatje. Kosovë realisht janë 21 që kolonë në për studio dhe ata
flasin me përgjësi për të gjitha fushat, prej astrologjisë, të futbollit, të ekonomia, të politika, të feja, donë nuk ka pik që ata nuk e gjeni përgjigje dhe kur vinë atë citat e keni parë që gjithmonë kë debati eskalon në fyrje, në diçka personale, në përfolje, në thirje, në burime të paverifikuara. Institucioni Avokatit të Popullit thot se tëftuarit e debateve televizive duhet të kenë parasysh ndikimin që gjuha e tyre ka në mesin e qytetarëve, sidomos në mes të militantëve të rrjeteve sociale. Nga ona tjetër jenë vrejt edhe nga ona moderatorëve që ti parandalojnë me safir të të vazhdojnë me gjuhë të papërshtatshme gjatë emisionit. Por është që kjo e gjetur, po e përsërit sa njëherë, krejt në varët edhe prej debatit se qëfar është nisë, me qëfar toni të diskusit të debatit. Me njëherë jenë kanë reagimet e komentuze në Facebook, për shembull, që pasonin me njëherë deri në përfundim të emisionit me thjesht gjuhë të urrejtjes. Nga ona tjetër, nëse emisioni ka vazhdu, të themi me një ton më normal, pastaj komentuesit brenda rrjetit social fillonin që të kapën njëri me tjetrin, kështu më thonë me fjalë të thjeshta. Por po është shumë e rëndësishme që të kihet parasysh që gjuha duhet të jetë shumë e përshtatshme gjatë këtyne debateve, sidomos nëse janë debate të temës natyrës politike. Dhe po ne këtu kur flasim për të drejtat e njerëzit në media, ne gjithmonë referohemi artikullit 10 Konventës Evropiane për drejtat e njerëzit, e cila garanton lirinë e shprehjes dhe të fjalës, dhe aty është një vijë e hollë e cila e ndon lirinë e garantuar me konvent dhe me ligje, dhe mundësin për të shpifur apo për të përquar mesaje të paverifikuar të ndëgjuesi apo të lexuesi. Gazetarët shumë herë të duke thirrur në atë që nuk kanë nevojë të tregojnë burimin e informatës. Që është mirë, sepse po të tregojnë burimin e informatës, atëherë nuk do të kishte informata. Ata edhe e kishë përdojnë këtë jetin. Ndërka që këta të sjetë duham të vinë të burimi informatës, edhe këta kështë përdojnë pozitën për shtetit, dhe prea saj delë një informat apo gjusmake, ju e këtë qartë që puna e gazetarët, puna e media, puna edhe e jonsës, një përmënyre puna e jonë, ndërlidhë me media, është që ta të sigurojmë një informat edhe burimor, po edhe objektive të shikuesi apo të ndëgjuesi se mbas saj edhe jon apo ndikohet në procese qoftë politike apo të tjera. Domthonë të ne jemi larg kuptimit që mungon, fillimisht mungon ai gazetaria kurrëtuese. Gazetaria kurrëtuese në shumë raste thjesht po shndrohet në një mjet shantazhi për mbledhjen e fonde, për marrjen e parave dhe kjo po e gjymton informatën, kjo po e krijon një perspektivë e kundërt me asaj e cila është mandat edhe i gazetarëve, po edhe ato që e presin ndëgjuesit. Raporti ka për qëllim tërheqjen e vëmendjes për ndërgjegjësimin e publikut dhe institucioneve lidhur me standardet ndërkombëtare dhe vendore të gjuhës së përdorur në mediat sociale e në komunikimin publik. Nëse ka qenë një politikan në studio, atëherë gjuha e urrejtjes ka përfshi, si them, sulmin më të madh ndaj çdo kategorive. Pra një personi, pastaj vazhdonte me një grup personash, po krejt të ndërlidhur me parti politike, një lider politik, apo ndonjë politikan i rëndomt, pastaj sulmoheshin grupe të politikanëve që janë të një ideologjie, të një partije.
Kryesisht janë çdo kategori, të cilat përmes tash nuk është se kemi bërë analizimin e gjitha emisioneve për të nxjerrë një si them, një konkluzion, një statistikë sa më gjithëpërfshirëse. Po këto tri emisione që janë bërë, këto kategori pra janë të njerëzve që gjua urrëties ka qenë si them është njëstër e 100% pra, një politikani, një lideri të politik, pastaj vazhdonin edhe me grupe të njerëzve që përfshinin të njëjtën kategori. Pronarët e medjave pranojnë se shpesh debati eskalon në studio, por thonë se hall më të madh kanë menaxhimin e komenteve denigruese në rrjetet sociale. Kosovë daj me rem bot në mënyrë pavetëdijshme edhe në mënyrë vetëdijshme. Në mënyrë pavetëdijshme nuk është pse pronë bëni efekt atë të gjithëtari, po nuk ka bëni pasoj më të madhe. Po kur bot në mënyrë vetëdijshme, pasoj të janë madhë masë, sepse është qëllimi për të shkaktuar pasoja për dikande. Ju e këni ratë e fundit, kërë kërëvisi kërë të ishte vizitë për Sveni dhe rëtë e këja, që një mediovi cili do dojt të ishte kulmi i një informimi objektiv të drejt, sepse ashtë misioni doli me një informat që ndaj kërëvisi kërë ka pasë përpjeki për atentat pa thirë në Siborim në mënyrë që pastaj vetë autoritetet e masonisë të veriut e demantumën, po edhe vetë këmizi kushti e konferences në gazetar nuk nga përshtype që nga qatë i fiksuar, sepse po të ishte një të tim pak më serios, nuk në ndije aqë koma të dorë para media, do onë, kjo është një qëllim, një fake news e qëllimshme që përmes instrumentalizimit mediumit që është medium publik, që financohet nga Komitet i Kosovës, ti vardiset e pushtetet aktual, a në anën tjetër ma shumë i ka bëdë dëme. Edhe këmisi skurti, edhe pushtetet sa që ka bëdë dëbi, sepse e këti parë që skurt për ka marrë seriosisht këtë farë përpjeke, ma dje e ka nërë hajgare, e ka nërë hajgare dhe kjo punë u harrua aty për aty. Në raportin e institucionit të avokatit të popullit janë nxjerrë edhe rekomandimet për të gjithë, sidomos për institucionet shtetërore dhe për media që kanë ndikim të madh në diskursin publik. Përveç kuvendit, qeverisë, ministrisë, rekomandime ka për Komisionin Pavor për Media që të ketë më shumë fushata vetëdijësuese në lidhje me gjuhën urrëties, se sa e dëmshme është, do të dikush mund të ankohet. Por mund t'i përgjedh disa fjallë. Pra, thjesht një lëjë fushate vidisuse që do t'i ndihmonte edhe medjave të ketë një monitorim më të gjërë, më të male, për me pase ku po qalojnë medjat, sidomos kur vje fjala te gjuha që përdoret në emisionet e tyre. Pra, është një detyrë, dhe më thonë, e gjithë mbashme, shoshrore, se kuvendit, për shembull, është rekomandu që të krijohet kodi sjelljes dhe të përcillet ajo punë mirë, të jetë pra si një mekanizëm që nëse një deputet eskalon me gjuhë, atëherë të mirën masa ndaj ati deputeti, pra të ketë përcjellje, pra dhe të përcjellet edhe nëse ka ankesa ndaj disa deputetve, jo domosdoshmërisht në seancat e kuvendit, por edhe ankesa nga jashtë në palët tjera, pastaj për ministrinë që të angazhohet më shumë, di që ka projekte, po kemi thënë që të fuqizohet më shumë në kurikula, bisedohet më shumë me ato lëndë jo obliguese, pastaj është edhe rekomandimi për Akademinë e Drejtësisë, ku aty shkojnë për një trajnim, për një kohë të gjatë, gjykatësit e ri, prokurorët e ri, dhe të ketë në kurikulin e tyre për gjuhë të urrëties, që thjesht të diskutohet më shumë, dhe të përgatiten më mirë në kohën kur
mundet një rast i tyne me u konfrontu me një palë e cila këtë kohë të bëj kontesti, këtë kohë të bëj për shembull për gjuhën e urrejtjes. Por të jenë në një vi dhe të inkuadrohet sa më shumë edhe jurisprudenca e gjykatës evropiane drejtave të njerëzit. Konventa evropiane po ashtu për drejtat e njerëzit, të cilat flasin shumë kështu gjëre gjatë për gjuhën e urrejtjes. Pra, një obligim i tonë shushnor, por në këtë rast ne kem qëto tri segmente që i menduam, edhe besoj që këto rekomandime të avokatit poplit të mirën parasysh dhe të fillojnë të gjojnë në zbatim. Një portal informativ me përmbajtjen e gjuhën Shqipe ka publikuar më 15 shkurt një artikull me titullin Tronditëse, pavajshë e advajzën e mitur tek i moshuari, më lind të 2 deri në 20 euro çdo herë që, pas verifikimit të kryer nga Hybrid Info, është vërtetuar se titulli i këti artikulli është përgjithsues dhe nuk sqaron se në cilin shtet ka ndodhur ngjarja, shkruan Hybrid Info. Lajmi qarsohet vetëm në përmbajtje ku bëhet e ditur se ngjarja ka ndodhur në Greqi. Pas hulumtimit të kryer përmes makinave online të kërkimit, u vërtetua se lajmi është i vjetër, i publikuar në vitin 2017, ka faktuar Hybrid Info. Nisur nga fakti që ky portal informativ është i regjistruar në Shqipëri dhe përmbajtjet e publikuara nga ky portal janë në gjuhën shqipe, titulli në fjalë lë vend për keq informim të lexuesit se ngjarja ka ndodhur në ndonjë nga vendet shqipfolse. Lajmi është kategorizuar si clickbait. Clickbait janë ato tekste, titullit të cilave nuk kanë asnjë bazë në përmbajtjen e tekstit vjues. Tekste dhe artikuj të tillë synojnë të tërheqin vëmendjen e lexuesit apo edhe konsumatorit me një titull sensacional duke premtuar përmbajtje që nuk ekziston në të vërtetë dhe janë krijuar kryesisht nga interesi financiar, domethënë për shkak të rritjes së lexueshmërisë. Pra ky lloj teksti ka për qëllim vetëm klikimin, i cili mund të shndërrohet në përfitim të prodhuesit të përmbajtjes, sqaron Hybrid Info.